Simboli kryqit që vjen pikërisht në mesin e periudhës së kreshmëve është simboli ku bashkohen fenomenet të kundërta me njëri tjetrin. Aty bashkohet sakrifica me dashurin, vuajtja me gëzimin, mundimi me shpëtimin dhe në fund vdekja me jetën. Këto simbolika dhe fenomene marrin kuptim në jetën dhe shembullin e Zotit Jezu Krisht. Ai zgjodhi të kryqëzohet dhe sakrifikohet për qenien njerëzore, duke i dhuruar kështu jetën e përjetshme. Ndërimi i kryqit vjen pikërisht në mesin e periudhës së kreshmëve për të dhënë durim dhe kurajë besimtarve në përvojën shpirtërore të kreshmimit. Të krishterët e nderojnë kryqin dhe kanë si një mbështetje, një simbol me anë të cilit Perëndia mundi fuqitë demoniake. Kryqi i shoqëron besimtarët në jetën e përditshme, duke mbajtur atë dhe duke bërë shenjën e kryqit sa lutën dhe kërkojnë ndihmën e hirit të Perëndisë. Ngritja e kryqit të Krishtit është e themeluar mbi besimin dhe ftesën që na bën vetë Zoti Krisht në pjesën e Ungjillit që lexohet sot. Kush të dojë të vi pas meje, le të mohoj veten e tij dhe le të ngrerë kryqin e tij dhe le të më vijë pas. Kryqi ka fuqi transformuese. Forca fizike kthehet në forcë shpirtërore, veprimi sakrifikues në veprim dashurie për veten dhe për botën dhe merr kuptimin e tij të plotë. Këtë të diel në çdo kishë ortodokse klerikët kryin procesionin e ndërrimit të kryqit, duke e vendosur mbi lule në mes të kishës. Duke dalë kryqi në kishë dhe duke lartësuar atë, u rikujton edhe një herë besimtarve se duke kaluar nëpërmjet sakrificave dhe përpjekjeve për të kryqësuar pasionet dhe mëkatet tona, shijojmë më pas të mirat dhe bekimet e Zotit.